Si sot 74 vite më parë lindi aktor i njohur, e gjeni dot se për cilin bëhet fjalë. Vasilaq Vangjeli është aktor i shqiptar kryesisht komik, i lindur në 19 shkurt 1928. Vdiq në 26 shtator 2011 pasi vuante nga diabeti. Për më shumë se 45 vjet në sken, Vangjeli ka luajtur mbi 100 role në teatr, kinematografi dhe estradë. Në vitin e tretë të mjekësisë, Vasilaq Vangjeli braktis shkollën për të hyrë në Institutin e Lartë të Arteve. Në vitet 1973-1975, pas përfundimit e çuam për të bërë stazhi në teatr. Nga teatri popullor e kaluan në estradën e shtetit si aktor i humorit dhe që prej vitit 1976 deri në 1 prill 2005 ka qenë aktor dhe regjisor në estradë dhe aktor i estradës së Tiranës. Në këto kushte aktivizohej që atëherë në estradën e shtetit që prej vitit 1967-1968, kur ka qenë regjisor Bujar Kapexhiu. Për rreth 45 vjet në sken, me intuit të holl dhe spontanitet të admirueshëm, aktori ka bërë për vete me qindra mijëra spektator, duke u kthyer kështu në një nga artistët më të dashur për ta, e sidomos në fushën e humorit të skenës. Ka qenë ndër artistët më të rëndësishëm të estradës Tiranës, duke luajtur pothuajse në të gjitha premierat. Është një aktor me diapazon të gjerë, vokal, vesh absolut humorist recitues. Aktor tragjikomik, me cilësitë më dhe artistike, intuite dhe përtuesi thellë në tipa e karaktere. Këto janë disa nga cilësitë e Vasilaqit, i cili me mjeshtri e fines, ditit i verë në shërbim të asaj çfarë ai bën. Humorin nuk ta jep shkolla, ajo vetëm të zhvillon, të drejton në përmjet dhuntive të lindura. E kështu ndodhi edhe me Vasilaqin. Humori ishte i lindur që me lindjen e ti. Në rinin e hershme, sa po kishte mbaruar Akademinë e Arteve për aktrim, i filluan peripecit e punës apo të emërimit se ku do të punonte, djali formuar dhe plot dëshirë. Kërkonte me çdo kusht të fillonte aktrimin në teatrin kombëtar. Aq më tepër i dhan dhe një rol tek drama Lëvizja me regji të Piromanit, rol që ai e realizoi me shumë sukses. Por megjithatë, mendimi i partisë ishte që ai të shkonte në estradën e Tiranës ku edhe emëruan. Urdhri ishte urdhër, pavarësisht kërkesave letrave të artistëve të teatrit, të cilët kërkonin të mbanin në kolektivin e tyre. E Vasilaqi nuk donte të shkonte, por pa punë nuk arrijej. Frikë kishte se mos e degdistin në ndonjë vatër kulturore të humbur si hakmarrje për mos zbatim urdhri. E kështu përfundoi aktor në teatrin e estradës Tiranës deri në fundin e merituar të kësaj të fundit. Estrada nuk e deshi në fillim, punonte pa dëshirë dhe pa vëmendje. Bënte mungesa në punë, role pa cilësi. Por është po ky artist që u lidh aq shumë me estradën, me humorin, instrumentet, parodit sa nuk shpjegohet dot më. Më pas, estrada u bë vendi ku shpërfaqi me të gjitha energjitë krijuese talentin dhe vlerat etike dhe u bë vendi ku realizoi ëndrrën aktoreske. Vlerat i maten me rolet dhe interpretimet, të cilat nuk janë të pakta, të freskët dhe cilësor dhe plot shaka. I kalojnë në të 100 rolet krijuese në estradë, teatr, kinematografi e të tjerë. Të gjithë i kujtojnë Dhëndrin Koçi tek zonja nga qyteti, një gjel në qymez, një mburavec që ka frikë nga pëllitja e lopës, Dordoleci, Don Kishoti ose në rolin e Lolos, një Lolo tragjikomik me nuanca tepër fine të interpretimit.